tënd të akull, një ushtime ndi në ty. Bije ngrihem brenda teje, e brenda meje digjeshti. Ti unë ferë, ti ke një brend, nuk është urejtje, nuk është dashuri. E strukur vetëmi, zemrën tonë dhe shumë behi. Ti me thu, që të mund të jem a fërteje, do ecim bashk rrugëve gjata, ti jem e mund. Vesh ti e dinu sa të du, për jem e mund. Ti me thu, Gjithmon do jem afër teje, do ecim bashk rrugëve gjata, ti je me mu. Vesh ti e dinu sa të du, kur je me mu. Frikë të shosh qelin, e kur vjen ata të jesh vetëm. Dritare e predjelin, e pak shiqu jetjen. Dikun fel, ti ke një brend, nuk është urejtje, nuk është dashuri. E strukur vetëmi, zemrën tonë dhe shkum behi. Ti më ku, që të mund të jem a për teje, do e cim bashk rrugëve gjata, ti jem e mu. Vesh ti e dinu sa të du, mu. Ti më ku, Gjithmon do jem afër teje, kur bëllë ftofte në mblonata, ti jem e mu. Vesh ti e dinu sa të du, kur jem e mu sa të du. Faneri, faneri. Se bravo, Dima, ku ka më bukur në fakt të ta përmbyllim këtë javë, një super performant. Mirë po, sot e zbuluam atë ingredientin që na paska munguar, në fakt, paska që lartë, lartë mirë se na e dhe këna ci, e që tani nuk lejojmë që t'na ikësh më nga studio, sepse vërtet ke sill një super atmosferë sot. Mënyra më e bukur në fakt që ta nisim këtë ditë të premte dhe ta përmbyllim në fakt javën së bashku me gjithë ju të ndruar miq, të cilët jeni çdo ditë në ekranet e televizionit 21 dhe gjithmonë në orën 17 e gjeni atë cepin tuaj të preferuar për të na ndjekur ne, sepse ju e dini që në Pastel gjithmonë keni të gjitha të rejat e fundit, informacionet më të freskëta, ekskluzivitete dhe temat të cilat na tangojnë dhe na interesojnë gjithë neve si një shoqëri e tërë. Edhe sot në pjesën e parë do të trajtojmë një temë shumë të rëndësishme, ndërka që në pjesën e dytë do shkojmë deri në Deçan, ku do të njoftojmë me veshje tradicionale të kësaj rrethine të Kosovës, të cilën na ka përgatitur kolegja jon Egzona, të cilën e falenderojmë shumë. Ndërka që shpresoj shumë që ka qenë një javë mbarë, suksesshme për gjithë ju, duke shpresuar që edhe për ju ima ka qenë një javë mbarë. Po, me Jonin në fakt kemi qenë më të i përbashkët të kësaj jave. Si ka qenë java për ju? Ma mirë, Valon nusa, jo, e gare, na ka mungu dhe Valoni, po pa, kina kalu shumë. E tam vërgje që na ka mungu Valoni, po na premtoj në fakt sot të takua me Valoni, e rritë na e bëjë kështu një vizit shkurëtër, që Valoni rikëtet nga java tjetër. Ndërka që sot do flasim për bulizmi, nuk e di se sa ju në fakt jeni të informuar, është një fenomen që tashmë është përhapur masivisht në gjithë botën. Unë dua të bëj një përmbledhje të shkurtër mbi atë se çfarë është bulizmi. Bulizmi janë sjelljet e përsëritura të dëmshme, agresive nëpërmjet personave që ndryshojnë në nivelin e tyre të forcës dhe mund të jenë si fizike ashtu edhe psikologjike. Ato përfshijnë goditje, trahjet, ngacmimet verbale, gestet fyese, përjashtimin apo edhe thjesht presionin për t'u përshtatur atyre që dëshiron apo gjëra të cilat i thot bullisti. Sjelljet bulliste janë tregues të faktit se ata që ushtrojnë bullizmin nuk dinë të kontrollojnë dhe të menaxhojnë agresivitetin e tyre. Njerëz të ndryshëm dhunojnë për arsye të ndryshme dhe disa dhunojnë më shumë se të tjerët. Disa dhunojnë sepse janë të pakënaqur me veten dhe mendojnë se duke i bërë edhe të tjerët të ndihen keq, do t'ju sjellë kënaqësi kjo gjë. E disa të tjerë dhunojnë sepse kanë një nevojë të vazhdueshme për t'u treguar të tjerëve se kush drejton.
shpesh edhe për fatin ton të keq, disa familje dhunojnë sepse familjet ku ata jetojnë janë tolerante ndaj dhunës ose më keq akoma i gëzojnë të qenit zot të vetes. Biseda e ditës së sotme i dedikohet pikërisht bulizmit, ku nxënësit e shkollës fillore Vllazërimit të Shkupit kanë marrë një super iniciativë, një iniciativë shumë të bukur që ka temën Stop Bulizmit. Kjo është një thirrje për të parandaluar bulizmin nëpër shkolla, por edhe në gjithë shoqërinë tonë. Shkollat në fakt priren të jenë mjedisi ideal për bulizim, kështu që për të zhvilluar në fakt një temë shumë të bukur dhe për të folur në lidhje me këtë projekt, ne kemi së bashku arsimtarin e shkollës fillore Vllazërimi, Adhurim Luta, i cili vjen i shoqëruar edhe nga nxënësit të cilët kanë punuar me shumë dashuri në këtë projekt. Do ftojmë në studio Adhurim Luta, arsimtar, Dion Karpuzin, nxënës i shkollës fillore Vllazërimi, Altina Labënishti dhe Elma Abazi. Mirë se vini në Pastel, kënaqësi e madhe t'ju kemi sot dhe kënaqësi kur flasim për tema kaq të rëndësishme për të vedisuar gjithë ne si shoqëri, sidomos për këtë fenomen që është përhapur kaq shumë dhe masivisht tashmë edhe në gjithë botën, duke mos e përjashtuar as edhe vendin tonë. Mirë se vini, kënaqësi t'ju kemi sot në Pastel. Mirë se ju gjetëm. Në fakt ju gjetëm dhe erdhat në një atmosferë shumë të bukur dhe shumë festive, tamam për ta përmbyllur, për ta nisur kështu, për t'u përgatitur për një fundjavë. Realisht fundjavë edhe për ne edhe për ju. Është vërtet ashtu, mezi e presim në fakt, dita e premte është ashtu ditë e lumtur. Adhurim thuaj, çfarë ju nxiti juve së bashku me nxënësit në fakt që të nisni dhe të realizoni projektin Stop Bulizmit? Okej, përshëndetje edhe një herë. Faleminderit për ftesën, faleminderit që e patët mundësinë që të na ftoni të jemi pjesë e emisionit Pastel. Flor, shiko, unë gjithmonë si nxënës kam patur një parim që nuk ka nxënës që nuk munden, por ka nxënës që duhet mirë motivuar, apo jo. Domethënë nxënësit të cilët motivohen bukur mirë, domethënë janë nxënësit edhe që hartojnë projekte shumë të mëdha. Realisht unë kam patur fatin që të jem mentor i këtyre nxënësve dhe shumë nxënësve tjerë që kemi bashkëpunuar konkretisht mbi projektin e bulizmit, por mbi gjitha ideja ka ardhur se ne kemi një lëndë që quhet arsim qytetar ose qytetari ku trajtohen këto tema realisht dhe kemi parë që edhe në shkollën tonë ekziston bulizëm. Domethënë ka bulizëm, në shkollat e ndryshme ka patur bulizëm, domethënë kemi lexuar edhe pjesë të internetit ku fëmijët kanë bë ataktin përfundimtar, domethënë vetvrasjen nga bulizmi nëpër shkolla dhe jemi ulur dhe e kemi bë atë pjesën që thash që i ka motivuar fëmijët që ta bëjmë një projekt shumë konkret, një projekt shumë serioz për ta ndaluar bulizmin në shkollën tonë ose me një farforme parimi ka qenë ose ajo motoja ka qenë bulizmi nuk ekziston në shkollën tonë. Por mbi gjitha un kam qenë, domethënë vetëm ai mentori si tash, ndërsa këtu e kemi, këtu i kemi ata të cilët e kanë realizuar atë projekt dhe besoj që ato do na japin një elaborim më gjatë. Patjetër që patjetër që punën të cilën e kanë kryer. Do tani se nga Dioni ashtu si jeni të ulur, radha zit na tregoni se sa ju keni qenë të njoftuar me bulizmin para se të nisni dhe të kyçeni të bëni pjesë e këtij projekti. Cilat kanë qenë gjërat të cilat i keni ditur në lidhje me bulizmin? Besoj keni qenë të njoftuar me bulizmin si fenomen, po sa keni ditur dhe sa keni qenë të njoftuar me atë se çfarë është bulizmi, cilat janë format e bulizmit dhe a ka pasur bulizëm në shkollën tuaj? Kjo është pyetja e dytë. Nisim me atë se çfarë keni ditur për bulizmin. Kemi ditur pak a shumë për bulizmin, po jo edhe aq shumë mbas projektit të letimi. Në shkollën tonë bulizmi njihet si një farë loje le të themi. Dhe në fakt nisi edhe në gjithë botën, nisi si një farë loje, por që rezultoi e rrezikshme. Dhe mbas projektit e pash një anë të ndryshme të lojës, le të themi. Edhe unë para se të nis projekti e dija se bulizmi është vetëm në atë formë le të themi fizike, por mësova që bulizmi është në tre forma të ndryshme, dhe ato janë psiqike dhe cyberbullying edhe bullying fizik. Okej. Ju të dyja sa keni qenë të njoftuara me bulizmin, cilat forma i keni ditur dhe çfarë gjëra në fakt keni mësuar tani pas këtij projekti që besoj ju ka ndihmuar shumë që të zbuloni dhe të mësoni pak më tepër në lidhje me bulizmin? Unë me fenomenin bulizëm kam qenë pak a shumë e njohur, por të them të drejtë nuk e kam marrë dashur me shumë seriozitet sepse nuk jam hasur në jetë me ndonjë problem, do me thënë. Nuk e ndjer asnjëherë bulizuar. Po. Okay. Po edhe nuk kam pasur ndonjë që do me thënë të ketë të jetë e bulizuar. Po kote fundit edhe ne si nxënës jemi rritur pak dhe kemi filluar të kuptojmë, do me thënë, gjërat çka është lojë dhe çka është me të vërtet dhunë. Dhe e pam që në shkollën tonë po fillon dhe ky bulizmi, do me thënë, të përhapet dita ditës në bashkëmoshatarët, në gjeneratat e ndryshme. Dhe e pam të arsyeshme që do me thënë të fillojmë dhe ta marrim punën me mërë seriozitet dhe
termin bullizëm ta shfaqim edhe të gjitha gjeneratat, që edhe ata të jenë të vetëdijshëm se çka është, prej në moshat të vogla. Ishe Altina ose Elma? Ok, Altina. Na trego ti temi qëndrimin tënd dhe gjërat të cilat i dit tani për bullizmin, dhe që i ke ditur para se të fillosh me projektin. Atëher, asu nuk kam qenë shumë e njoftuar me, do me thonë, me bullizmin, me këtë fenomen i cili është, do me thonë, diçka shumë negative dhe një gjest shumë i ullët. Dhe ne na lindi ideja sepse në shkollë ndoshta ndonjëherë përsëritej shumë shpesh bullizmi, dhe kështu me një grup nxënësish na lindi ideja që të formojmë një lloj punëtorie në të cilën do të bënim disa aktivitete për bullizmin që e ndam në katër faza, do të thënë në fazën e parë për projekte me prezentim, me PowerPoint, në fazën e dytë me hamera dhe postera, në fazën e tretë me një klub kundër bullizmit, dhe në fazën e katërt me një film kundër bullizmit i cili do të realizohet së shpejti nga Anthrop Studios e Dionit. Dhe gjatë periudhës të prezantimit që kisha unë në disa klasa, do me thonë, ndjeva emocione shumë të bukura, sepse edhe unë, do me thonë, gjatë pregatitjes të projektit, fillova të mësoj edhe më shumë për bullizmin, edhe nxënës si ishim shumë kurështar dhe të vendishëm, do me thonë, për atë që e thosha unë, dhe dëshironi më tepër të kuptonin në lidhje me bullizmin, po besoj që nuk do të përsëritet më në shkollën tonë. Shpresojmë shumë në fakt që ky projekt të ketë ndikuar në uljen e bullizmit në shkollën tuaj, por jo vetëm. Për pjesën vizuale, për pjesën e videove është përkujdesur Dioni, apo jo, ai ka përgatitur, ne kemi siguruar një video të cilën do ta ndjekim së bashku, e cila në fakt është pjesa e asaj se çfarë është realizuar në projekt, apo jo. Do të ndjekim së bashku dhe rikthehemi për të folur detaje të tjera vetëm pas pak. Na ndiqni. Rikthehemi sërish në studio, të na shëroj pak arsimtari, sepse në fakt kjo video ka një tjetër temë, sepse në projekt janë përfshirë më tepër tema, në mesin e tyre edhe bullizmi. Edhe kjo në fakt është një temë shumë interesante dhe mjaft e rëndësishme. Ok, atëherë kështu, videoja që u shfaq tani ka të bëjë me bashkëpunimin multietnik, për arsye sepse ne vim nga një shkollë që është dygjusore, dhe normalisht lënda arsim qytetar siç e potencova më herët, ka për qëllim që ngritjen e bashkëpunimit multietnik. Ne kemi bë jo vetëm bashkëpunimin multietnik, jo bullizmin, po kemi bë edhe për drejtat e fëmijëve, kemi bë edhe për, do me thonë, klubet antikorupcion, kemi bë klube debati, do me thonë, kemi bë jashtëzakonisht shumë gjëra, dhe kjo ishte njëra nga video që u shfaq tani, kishte të bënte pikrisht me ngritjen e bashkëpunimit multietnik. Për, ndërsa sa i përket bullizmit, ashtu si shta dhe Altina më herët, bullizmi është një projekt i cili përmban disa faza. Do me thonë, për dallim nga gjithë projektet tjera, bullizmi është një projekt më i gjerë, i cili jo që do të mbaron tani, sepse të jenë klasë 9 dhe do të shkon, po bullizmi është një projekt që do të vazhdojnë edhe klasat, të klasat e tjera. Dhe duke marë parasysh që është një temë komplekse, dhe duke që do me thonë, kërkon më tipë për kushtim dhe më tipë. Jashtëzakonisht diçka komplekse. Dhe ashtu si shta më herët Altina, jo është realizuar, do me thonë, në disa faza. Faza e parë ka qenë ku disa prej nxënësve, do me thonë, kanë prezentuar si nxënës, jo arsimtarët, ose shërbimi profesional, po nxënësit kanë prezentuar te nxënësit tjerë se nuk duhet bëjnë bullizëm, e kuptoni. Do me thonë, ndikimi është menduar që tjetë më i madh kur nxënësi ose fëmija do bashkëbisedojnë mes vetën e tyre për të ndaluar bullizmin. Pastaj ka patur, ku kemi bënë një numër të madh të flajerave, posterave, hamerave të ndryshme. Pastaj kemi pas, do me thonë, pjesën e videove dhe pjesa fundit që besoj do jetë ajo qershia mbitor, do me thonë, djaloshi që e kemi këtu, Dioni, do me thonë është shumë kreativ këto gjëra, ne së bashku me shumë zënës tjerë dhe me Dionin në kryer gjithmonë, do arrim që ta realizojmë edhe një film që ka të bëjë mbi termin bullizëm. Jo, bukur, e përgëzojmë në fakt Dionin për kreativitetin që ai ka. E tani do t'i kthemi projektit dhe temës së bullizmit për të cilën po flasim dhe jemi fokusuar sot. Çfarë është përfshirë mbrenda këtij projekti, çfarë aktivitete keni realizuar mbrenda për mbrenda projektit, me qenë se ndahet në disa faza, mund të na sqaroni se cili prej jush çfarë roli keni pasur në këtë projekt dhe sa kanë qenë bashkëpunues edhe nxënësit e tjerë, sa kanë qenë bashkëpunues edhe arsimtarët e tjerë, përveç arsimtarët e adhurim që e kemi sot në studio? Unë kam marrë më shumë anën teknike, le të themi. Jam fokusuar më shumë nga videoja, sepse edhe ata e kam si një hobi, gjatë kohës të lirë. Unë, pikës pari, duhesh të bëjmë një skenar për filmin, dhe atë e bëm dhe ja tregova arsimtarit adhurim dhe besoj se që i ka pëlqyer. Patjetër që po. Pastaj duhesh të flasim edhe me grupin, të shohim kush, cilat role do t'i merre etj. Dhe së shpejti do lançohet filmi në Anthrop Studios.
Pse kemi zgjedh videon si si ta shfaqim mesazhin ton? Është sepse le të themi unë desha të jemi pak si grup më unik. Edhe duke e transmetuar, duke e thënë mesazhin ton nëpër video, mundet të kapim. Ndoshta fjalët nuk mjaftojnë, ndoshta më bukur është kur edhe i shohim ato në version vizual. Dhe me anë të videos do marrim një audiencë më të madhe, mbasi që atë mund ta postojmë edhe nëpër rrjetet sociale. Po. Është postuar tashmë në rrjetet sociale, cili ka qenë feedback-u që e keni marr? Si është komentuar nga moshatarët tuaj, nga gjenerata tuaja, nga rrethi shoqëria e kështu me radhë? Filmi ende nuk është lancuar. Planifikohet që afër na për sa kohë do lancohet? A për 3 javë, okay. Pra do të shpastë keni punë. Lancohet diçka Dioni, ende nuk është mbaruar për arsye se këto kanë periudhën e testeve. Ne ti kalojmë testet pastaj. I arsyetojmë në këtë rast. Pastaj vazhdojmë me pjesën e realizimit. Bukur. Okay, atëherë Elva na tregoi pozicionin e saj në këtë projekt, në çfarë je përfshirë, cila ka qenë ndoshta ajo puna të cilën ti e ke bër brenda këtij projekti. Po, siç e përmendëm edhe më herët, ky projekt i bulizmit është ndarë në 4 faza. Dhe arsyeja pse kemi marrë më shumë nxënës pjesë ishte kjo. Do me thëmë se kishte më shumë pjesë dhe më shumë punë për të bërë. Sa nxënës komplet ishit të përfshirë në projekt? Afër 8, ashtu të okay. Edhe kemi punuar, do me thëmë kemi bashkëpunuar dhe besoj që ka dalur një super projekt. Unë personalisht e kam pasur rolin që të prezentoj para klasave dhe para nxënësve me projektet të PowerPointit. Dhe pa më duket një foto gjatë kohës kur po bisedonim, kemi këtu disa nga fotografitë, do të shohim atë çfarë po e flasim ne për momentin dhe gjërat të cilat janë prezantuar para nxënësve si pjesë e projektit. Edhe për mua ishte hera e parë, domethënë që dal para një publiku, në këtë rast nxënësit, dhe ishte një përvojë, le të themi, për në të ardhmen. Dhe ata më pritën me një atmosferë shumë të ngrohtë dhe kjo më shtoi disa emocione të papërshkruara. Edhe më shtua një motivim që domethënë të filloj edhe më shumë të ti shpjegoj dhe ta zhvilloj edhe më mirë orën mësimore me termin bullizëm. Dhe gjatë orës nxënësit sa i vërejta unë ishin shumë të koncentruar dhe e morën me shumë seriozitet, do me thënë, këtë bullizmin, sepse edhe për ata, do me thënë, ishte hera e parë që dëgjonin. Dhe ju erdhë interesant, besoj. Dhe pas përfundimit të orës, doja ta dija që a do ketë ndikim të ato, dhe besoj të një përqindje e madhe e nxënësve ka, se sa po i shohim ne tani, dhe sa i përket hamerave, aty kam punuar disa nxënës të tjerë, dhe ato do me thënë janë shpërndar në shkollë, janë në gjitur në mure që të do me thënë nxënës të tjerë t'i shohin, dhe ato kanë qenë, do me thënë, me një fjalë. Dhe duket që kjo pjesa e prezantimit të pas ka ndihmuar shumë edhe ti luftosh emocionet, se nuk keni fare emocione, ju përgëzoj në fakt për këtë pjesë. Jo të gjithë nxënësit të cilët vinë dhe paraqiten para ekraneve televizive, gjithmonë janë kaq të çliruar nga emocionet, kështu që ju përgëzoj. Altina, më thuaj ti për pjesën tënde në këtë projekt. Atëherë ne si shkollë dygjysore kemi bashkëpunuar dhe së bashku, domethënë në bashkëpunim me Unionin e Nxënësve të shkollës tonë, në të cilën un jam kryetare. Ne i kemi ndarë detyrat njëri tjetrit, siç tham që ndahet edhe në 4 faza, se cili ka marrë detyra në çdo fazë. Unë isha në fazën e parë, në prezentime me PowerPoint, siç ishin edhe në fotografi, dhe emocionet ishin vërtet të papërshkrueshme, do me thënë, të dalësh për para nxënësve, edhe nga i fakti se dua të jem mësimdhënëse në të ardhmen, dhe ishte një lloj eksperiencë shumë e bukur për mua, sinqerisht, që t'ua bëjnë nxënësve më interesante orën e zhvillimit të këtij fenomeni, u mundova të marr një lojë, një aktivitet në të cilën mora një letër të bardhë dhe ju thash nxënësve që letrën ta mendojnë si zemrën e një personi. Dhe kështu ju thash që si ta shohin për te letrën zemrën e personit, le t'i thuan personit një fjalë fyese. Dhe kështu, se cili filloj të thot nga një fjalë të keqe për zemrën e personit, dhe në gjithë fjalë të keqe, letra filloj të grumbullohaj nga unë, dhe pastaj si u grumbullua letra e gjitha, do me thonë u thyë, u bë me via, u rrut, dhe kështu ju thash nxënësve ti të rreqin fjalët e tyre, dhe ti kërkojnë falje letrës, në gjithë
kërkim falje për letrën, letra filloj të drejtohet, do me thënë nga i grumbull filloj të drejtohet, mirë po rezultati nuk ishte si në fillim, kur letra ishte e pastër, e bardhë dhe normale, tani më kishte gërvishtje, copa dhe vijat të thyra, dhe kështu besoj që në këtë mënyrë u prit më mirë nga nxënësit të cilët dhe u asqeroja, po, sepse ishte këmë ty plot dhe do me thënë se... të lumt, edhe një shembull shumë interesant. Tani ti kthehem pak arsimtarit të na flas për atë se unë në fillim në fakt e përmenda që shkollat konkretisht priren që të jenë ato ambientet ideale se ku zhvillohet më shumë tibulizmi. Duhet të di shkolla juaj sa e keni ndjerë në fakt këtë fenomen brenda shkollës fillore Vllazërimi konkretisht. Realisht vetëm një diçka të plotsoj nëse mundet. Ne kur hym në shkollë bashkarisht me këta nxënës dhe nxënës të tjerë, domethënë ajo përshtypja e parë e nxënësve të tjerë nga klasa e 4 që kemi filluar lart, domethënë gjithmonë na thuan, "O, erdhën këta bulizmi, do më thënë rinë njërë, të kuptoni, do më thënë e kemi fituar atë për shtypje. Shiko, Flor, realisht, bulizmi është një fenomen botror ashtu si që potencove më erët dhe për qeni sinqert, unë si mësim dhënës jam shumë i ri atje, do më thënë ka dhe shumë më të vjetër, por mbi gjitha unë mund të konstatoj këtu se edhe në shkollën Vllazërimi ose Bratëfë që është në Karposh në Shkup, ka patur bulizëm, ndoshta edhe vazhdon të ketë apo jo, sepse është një fenomen i cili realisht nuk mund të kontrollohet edhe aq lehtë. Unë mendoj që kontrollimi i bulizmit do më thënë mund të bëhet brenda objektit shkollë, do më thënë duke përdorur metoda dhe format të ndryshme, duke i motivuar nxënësit dhe mbi gjitha unë mendoj që nxënësit për të ndaluar bulizmin ose për mos të patur bulizëm brenda shkollave, do me thonë nxënësive që bëjnë bulizëm, normalisht në këtë rast, do me thonë duhet ju bëhemi si monoton me këtë shpreje, kuptoni, gjithmonë prezentime, gjithmonë trajnime, gjithmonë gjëra që ata që të vinë me një pikë që tonë e stop, sepse është diçka e cila nuk duhet bërë. Ne si grup bashkarisht, këta nxënës dhe nxënësit tjerë të cilët i përshëndesh që po na ndjekin besoj tani, dhe ne gjithmonë e kemi patur një parim vetën tonë që do duhet ta ndjekim atë ekstremën, apo jo, do të thonë gjithmonë nxënësve ua kemi përcjell faktin që mos bulizoni tjerët sepse kanë përfunduar njerëzit në vetvrasje, kanë përfunduar në gjëra të ndryshme. Por mbi gjitha, edhe pse është bërë një punë shumë e rëndësishme, të jemi sinqert për faktin që në shkollën tonë un kam pritur bashkëpunim jashtëzakonisht madh, edhe nga shërbimi profesional, pedagog, psikolog, drejtori, arsimtarët në veçantë, të cilët më kanë ndihmuar që të bashkëpunoj me nxënësit. Por mbi gjitha, un mendoj që këta edhe pse kemi bërë jashtëzakonisht shumë projekte dhe punë të tjera, mendoj që përsëri janë pak, por mbi gjitha mendoj që edhe shteti, edhe Ministria e Arsimit, por edhe pse jo edhe Byroja për Zhvillimin e Arsimit, të na ofrojë ende më shumë kushte, të ofrojë ende më shumë mundësi që bulizmi të mos ekzistojë një herë për gjithmonë në shkollë, në objektin ose në shkollën tonë dhe në gjithë shkollat tjera në qytetin e Shkupit e Gjetiu. Një thirrje shumë e drejtë kjo në fakt. Tani do ju kthejmë sërish nxënësve. Elma në fakt pak më parë ju përgjigj pyetjes time, ndërkësh tani do t'i pyes Dionin dhe Altinën të më tregojnë se a keni qenë ju ndonjëherë, a keni rënë prej e bulizmit dhe në çfarë mënyre në fakt e keni ndier veten se jeni bulizuar. Elma e tha që nuk e ka ndier këtë as tek vetja, as tek rreth i saj. Po Altina dhe Dioni, tani nisim nga Altina sepse ja dham disa herë fjalën Dionit, po nisim nga vajza. Mos bëjmë diskutim. Nga vajza. Altina, ti a je ndier ndonjëherë bulizuar? Atëherë unë, si që thashe edhe në fillim, nuk e kam pasur idejnë, do me thënë, termin bulizëm, qëfar është gjërësisht, dhe kështu nuk kam qenë asë njëre bulizuar, po ka pasur raste... Po tani që ke më ti për informacione dhe e din që se qëfar saksisht është bulizmi, e ke ndjerë vetën, sepse edhe presioni e përmenda unë që në hyrje, shpesh her mund tjetë pjesë e bulizmit në qovë se përsëritet vazhdimisht. Ndo një herë po, po nuk është përsëritur shumë të kun, kam par bulizues për nxënësit e tjerë, dhe më thonë në shkollën tonë, dhe pra ndaj thashtë që kjo ishte arsyeja për këtë punëtorit. Nxënës të cilët kanë bulizuar nxënës të tjera, apo jo? Pra ndaj thashtë që kjo ishte... Në që mënyre ke parti këtë bulizim që është duhet? Do me thonë duke thënë fjalë fyese, do shta du të ke pasur raste që do ke ndashur të përdorin edhe dhunë fizike, do me thonë bulizim fizik, po ne për atë arsye kemi bërë edhe këtë lloj punëtorie, këtë projekt për bulizmin, që nxënësit ta ndalojnë, do me thonë të thirin vetes të vedisohen që bulizmi nuk është diçka e mirë, dhe kështu në këtë mënyrë besoj që e kanë kuptuar. Po, shpresoj shumë. Po për Dionin, si qëndrojmë në këtë pjesë, je bulizuar ti ndonjëherë, apo ke parë, ti je ndonjë shok që të është bulizuar, apo ke parë bulizues të cilët e kanë bulizuar me të tjerët? Unë nuk jam bulizuar, kam pas. Nuk jam bulizuar, por kam pas raste që shokët ose shoqet e mija janë bulizuar. Më shpesh ndodhen... Në që mënyrë, ta sharojmë pak për gjitha ta të cilët puna ndjekin? Më shpesh ndodhen në gjinin
më shumë ndodhën tek meshkujt kjo, se sa te vajzat. Në këtë fjallëm, ndoshta për dhunën fizike shpesh herë, që përdorin janë agresive, kështu me radhë, për këtë pjesë? Ka pas raste ku, le themi, shoktemi janë bulizuar. Më shumë ti ka pas prej atyre rasteve që janë bulizuar me fjallë, thyese. Si qikisht, do të po, si qikisht. Po, fizike ka pas edhe prej atyre, po nuk ka pas edhe atë shumë se sa si qikisht. E tha dhe Altina që në të kohë kur ka parë këtë lloj forme të bulizmit, nuk ka qenë e vetëdijshme që është në fakt bulizëm. Po të ktheheshit në kohë dhe ti kishit gjitha këto informacione, a do merrnit masa për ta lajmëruar temi qoftë drejtori, apo thjesht për t'u vetëdijsuar dhe për të marrë masa për ta parandaluar çdo lloj bulizmi në të cilin ju keni qenë prezent dhe keni parë atë çfarë po ndodh? Patjetër që po, unë për vete absolutisht që po, sepse nuk do disha që askush të ndihet në një pozitë të keqe, dhe më thonë të ndihet keq për atë që bullizohet, ose për atë që bullizon. Do më thonë pse një fëmi duhet të bullizoj një fëmi tjetër. Ato të gjithë fëmijet janë të barabar, do më thonë duhet të jetojnë fëmirin e tyre në lumëturi, kështu që besoj që... Besoj tashë tutje, do lajmëroje, do evidentoje çdo lloj bulizmi që... në të cilin do ishte prezent. Tani do t'i drejtojmë edhe një radhurimit, më tregoj si mësim dhënës, sa është e lejt të dallohet një bulizues? Sa e keni ju të lejt dhe sa bulizues keni dalluar dheri tani dhe ndoshta keni marrë masa? Ti është për të njësur me një bisej dhe pastaj duke lajmruar ndoshta duke për qështjen më serios. Realisht pyten që ma bërë ishte diçka që ndosha të t'japë unë para se të më pysisht. Për arsye sepse ne kemi shkuar një hap më lartë, do me thonë të shkolla jonë dhe para një kohë shumë të shpejt, do me thonë ne kemi bëj klub bi bulizmin, a ishte ashtu. Dhe në klubin e bulizmit ne kemi përcaktuar udhëheqës nga nxënësit, do me thonë ne kemi bënë në bashkëpunim me drejtoreshën, pedagogën, psikologën e shkollës. Dhe udhëheqës të klubit të bulizmit, do me thonë janë vetë nxënësit, sepse arsimtari, do me thonë, nuk kalon shumë një kohë shumë gjatë me nxënësit, do me thonë është pjesa e procesit edukativ arsimor dhe nuk e din se çfarë ndodhen, do me thonë, nxënësit kur shkojnë në për shtëpitë e tyre. Pastaj e kemi atë pjesën e cyberbullying, do me thonë që bulizohen në përmjet internetit, që është shumë aktiv në kohën e fundit, dhe ne zgjedhëm përgjegjës që të këti klubit jenë nxënësit. Dhe nxënësit, do me thonë, kanë të drejtën e tyre që ti paraqesin bullizimet që bëhen ndaj nxënësit, dhe pastaj shërbimi profesional i shkollës që të merë masa. Normalisht që edhe unë si mësim dhënës, do me thonë, kam hasur bullizimet e cilët janë bëhen ndaj fëmijëve gjatë procesit edukativ arsimor, veçanarisht, do me thonë, bullizimi më i madh bëhet ndaj fëmijëve që, do me thonë, kupton, janë të frustruar pak dhe nuk mund të shprehin mendimin e tyre, dhe gjithmonë ekziston një grup që me njëse pret të qesh, dhe ajo vajza ose djali kure pret atë pjesën që ai qesh, dhe ai nuk mund të shpreh mendimet, fillon qaj, do me thonë, kjo është ai bullizimi më i madh që unë si mësim dhënës kam arritur që ta detektoj. Dhe mbi gjitha kjo është ajo që i bën fëmijët më të mbyllur, kupton, do me thonë, fëmijët nuk guxojnë që ta marrin fjalën sepse dikush do të qesh, dhe ata nuk preferojnë që të flasin dhe preferojnë që të rinë ulur dhe ta mbyllin gojën e tyre. Po jo, nuk duhet jetë ashtu, do me thonë, do duhet që të vendosën regula, norma, parime, dhe gjdo fëmi që ka të drejt të japë mendimin e ty, do të japë mendimin dhe kjo është. Do me thonë, si pas mendimi tim, si mësim dhënës, nxënësit më shumë bulizohen në atë që është unë të kjo pjesë. Do me thonë, kur ata duan që t'i shprejnë mendimet e tyre dhe një pjesë nxënësve që janë kështu më subversif, ku më thonë që duan të aprishin rendin dhe qetësinë, do me thonë, ata qeshin dhe ata nuk e hapin më gojën dhe mendoj që kjo është një bullizëm që i mbyll nxënësit jashtëzakonisht shumë në vetveten e tyre, që normalisht pastaj mbartë edhe pasoja tjera. Ashtu. Po ju sa keni biseduar temi në shtëpi, me njerë pas jeni kyqur në këtë projekt dhe keni mësuar shumë gjëra rreth bulizmit me prindrit tuaj, cilat kanë qenë gjërat të cilat i keni diskutuar temi në shtëpi, sepse besoj ndikon ajo pjesë me çfarë merresh gjatë ditës dhe pastaj kur shkon në shtëpi, ke reflekton, ashtu. Reflekton gjithmonë. Çfarë bisedoni dhe në cilën pjesë jeni vetëdijsuar më shumë ti dhe gjë të cilën e keni ndarë edhe me prindrit tuaj? Le të filloj, cili të doj? Hajde Elma, fillo. Personalisht, dhe me thënë, për kur filluam ditën e parë, dhe me thënë, të flasim për bullizmin dhe ta marim, dhe me thënë, punën, dhe me thënë, që ta shprejme dhe të nxënësit tjerë këtë termë. Unë, normalisht, informova dhe prindrit që do ketë, dhe me thënë, disa faza që do duhet, dhe me thënë, unë të dalë para nxënësve, dhe duhet të punoj bashkë me arsimtarin dhe psikologin e shkollës, dhe duhet të bashkëpunoj me palën tjetër, Maqedonase, dhe me nxënësit shokut shoqet e tjerë në klasë. Ata shumë mire mikë pritën, dhe me thënë,
këtë gjest, dhe me thënë, të marrë nga ana jonë dhe nga ana arsimtarit, dhe ata ishin, dhe me thënë, të këti mendimi që ne, dhe me thënë, ishte koha më e durë, dhe me thënë, që ta bëjmë këtë projekt, sepse e pam të arsyshme të nxënësit, dhe ata, dhe me thënë, e dinin që ne, si nxënës të klasës së nëndë, do e arrinim atë qëllimin që e kishim për ta zhvilluar. Ta përcjellni tek gjenerata të tjera, besoj atë. Po, po. Okej. Okay. Po Altina dhe Dioni, çfarë keni biseduar themi me familjarët tuaj? Në çfarë ju kanë mbështetur? Çfarë ju keni mësuar ju atyre ndoshta për gjërat të cilat ata nuk i kanë ditur në lidhje me bulizmin, format, mënyrat? Atëherë ne çdo herë në fund të ditës kur kthehemi në shtëpi gjithë familja, kur mblidhemi, flasim, domethënë për ndodhit e ngjarjet që kanë ndodhur gjatë ditës dhe kur unë ju tregova që do fillojmë, do marrë pjesë në një projekt për bullizmin dhe që do e ndajmë në disa pjesë, ato e më pritën do me thonë shumë mirë, pranuan, sepse me ndojnë që ne si fëmi prej tani do me thonë duhet të fillojmë ta kuptojmë dhe të ndalojmë një ditë, asë ne mos të jemi bullizues, kështu së bashku me pedagogen, psikologen dhe arsimtarin, të cilët na kanë mbështetur jashtëzakonisht shumë dhe i falenderoj shumë për mbështetjen, kanë qenë përkrahja jonë më e madhe, po ashtu edhe prindrit na përkrahën, kështu që ne arritëm deri në këtë pikë që t'ja arrim qëllimi dhe të kemi sukses. Bukur. Dhe me qenë se kemi arritur gati në minutat e fundit, u ndua nga një mesazh shumë të bukur, drejtuar gjithë shikuesve të cilët po na ndjekin, mënyrën se si ta parandalojmë bulizmin dhe si t'i themi jo këtij fenomeni në vendin dhe në shoqërinë tonë. Cili do ishte mesazhi të cilin ju me fjalët tuaja do kishit dashur që t'ia drejtoni gjithë shikuesve tanë? Urdhro Dion, fillo ti. Nëse shohin dhe se ka raste bulizmi, leti parandalojmë, që mund t'i tregojmë për shembull arsimtarës, ose psikologës, ose drejtoreshës, dhe mendoj që me këtë gjest, pikës pari ndihmojmë atë djalin ose vajzën që është në ciklit, po viktima, dhe pastaj ndihmojmë edhe edhe bulizuesin. Pasi që ai mëson një mësim që të mos bulizoj, se le të themi i fut personat në vend. Së është problem, merë kohën të ndë, pa, nuk është problem, vazhdo. I fut personat në siklet, pashtu ajo mund të qoj deri në vetë vrasje, fatkeqësisht. Po, mund të shkoj deri në fatalitet, prandaj ndryshimi duhet të nisë nga secili prej nesh, apo jo? Elma dhe Altina, çfarë mesazhe keni ju? Hai. Për shoqërinë tuaj, rrethin tuaj, po për gjithë ata të cilët po na shohin. Po. Do doja të thoja që sapo të shohim ndonjë akt të vogël të bullizmit, si ajo përqeshje apo ngacmim nga po, nga bashkëmoshatarët tanë ose nga të tjerët, duhet të merren masat më një herë, domethënë, pas asaj, sepse ajo nëse e lëm anash, ajo mund të shkojë në disa grade dhe më të këqija dhe më të larta. Kështu që duke marrur masa dhe duke bashkëpunuar me nxënësit, sepse ne jemi ata që me bashkëpunim mund të arrijmë sukses, besoj që mund të ndalojmë ashtu bullizmin. Okej, okay. Dhe Altina? Atëherë unë do thosha për të gjithë, po veçanërisht për bashkëmoshatarët e mi që bullizmi vërtet është një fenomen shumë aktual kohëve të fundit dhe është një gjest shumë i ulët dhe do kisha thënë për të gjithë ata të cilët janë bullizues dhe që dëshirojnë ta nënvlerësojnë dikë, le ta dinë që po e nënvlerësojnë veten dhe jo atë person, kështu që dhe të gjithë ato që shohin dikundi ndonjë që bullizon ndonjë fëmijë tjetër, le ta paraqesin lirisht, sepse nuk do thot asgjë nëse paraqit dikë, domethënë do e paraqesësh dhe do e bësh për të mirë. Përkundrazi po bën një veprim shumë të mirë dhe shumë korrekt. Dhe adhurojmë mesazhin i drejtuar gjithë nxënësve pavarësisht moshës që po na ndjekin tani. Të dashur nxënës, mos bulizoni. Energjinë që e shfrytëzoni për të bulizuar, shfrytëzojeni për mësim. Shumë e bukur. Do t'i bashkangjitem me dhon. Tani mesazhi im do shkoj për gjithë prindrit sepse e përmenda dhe jo rastisht në vetë hyrjen e thash që fatkeqësisht ka shumë fëmijë të cilët jetojnë dhe rriten në familje ku dhuna pranohet dhe tolerohet si diçka normale. Ju lutem, largojeni këtë ves dhe largojeni fillimisht dhunën nga familja juaj që të rrisim, edukojmë gjenerata të reja dhe gjenerata të shëndosha
ku do të eliminojmë bulizmin dhe shumë fenomene tjera të rrezikshme të cilat na rrezikojnë gjithë neve si shoqëri. Tani ne këtu e përmbyllim këtë bisedë shumë të këndshme me një temë shumë të rëndësishme me një mesazh po aq të fuqishëm, duke shpresuar që në fakt ky mesazh ka arritur deri tek të gjithë ju të cilët na kanë ndjekur. E falenderoj shumë adhurimin që i shoqëroi edhe nxënësit dhe shpresoj të kemi edhe shumë projekte tjera dhe gjëra të bukura dhe ju dëshiroj shumë suksese në fakt sepse ju tani mbaroni dhe shkollën fillore, vazhdoni dhe shpresoj secili të arri maja të suksesit kudo qoftë ai rrugtim. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit shumë. Ishte shumë kënaqësi. Pas kësaj bisede shumë të këndshme me dashur, është koha që të shkëputemi për të ndjekur vetëm pak minuta me marketing, dhe rikthehemi me një performancë të bukur nga artistët tanë në studio dhe pastaj do kemi rastin që të ndjekim reportazhin e përgatitur nga kolegja jonë nga Prishtina e Gzona. Tocale te voi cer, de tine te voi.
moj vjondin me syte zi e me bus moj si qeshi e ja belin të tamat oj zemëro moj vjondin me syte zi e me bus moj si qeshi e ja belin të tamat oj zemëro fjallëve tu gjithmon ju beson Prentimet e mija si haroj Në toka letë të bëhe qel Degi letë të bëhe qel Mos haroj e imja je Vjondin me syte zi E me bus moj si qërshi E ja belin të tamaj Oj zemëro Fander Dhe në drejte nuk isha gati për një performancë kaq të gjata E po, dush me prit pa prit Jo, rezultoi shumë bukur, si e premte që jemi, unë në fakt ju kërkoj ndjes gjithë shikuesve, sepse sot nuk do kemi rastin që ta ndjekim kronikën, sepse deshëm që sot t'i japim hapësirë më tepër. Fatmirësi, nuk është fatkeqësi. Dhe fatmirësisht kemi muzikë kaq të bukur në fakt. Dhe gjithsesi, këtë kronikë do kemi rastin që ta ndjekim ditën e hënë gjithmonë në pastel, sepse deshëm që kaq bukur dhe me kaq atmosferë të bukur e festive ta përmbyllim këtë javë, duke shpresuar që njëjtë edhe për ju ka qenë një javë e bukur, keni pasur ditë të suksesshme dhe do kaloni një fundjavë të bukur, tashmë besoj keni bërë plane se si të kaloni kohë sa më kualitative me njerëzit e zemrës tuaj, që dhuroni sa më shumë dashuri. Faleminderit Djema për këtë super atmosferë që sollët sot në pastel. Ju falenderojmë edhe gjithë juve të cilët na keni ndjekur, gjithmonë falenderoj edhe brendin Mango për veshjet e mrekullueshme dhe për koleksionet e fundit të cilat kanë arritur tashmë, mund të shkoni dhe të bëni përzgjedhjet tuaja. Ju falenderoj edhe një herë shumë, paqë një mbrëmje të këndshme, falenderoj komplet ekipin e emisionit Pastel për këtë atmosferë kaq të bukur që gjithmonë e kemi. Paqë një mbrëmje të këndshme. Ciao.